Izmit. Por, me kodin penal Kosovës nuk më oblikon mu kërkush domethonë me fol. Sepse i kom, unë jam gazetar. Jo, Edhe jo. uj, unë ma garanton ligji dhe kushtetuta po me rujt burimet e mia. A kupton ti? Po pse s'pe çon veç edhe një hap ma tutje? Burimet e mia unë e ruj. E shumë si ti llapa llapa. Ani, faleminderit shumë. Cili ma llapa llapa po del para publikut. Thu, kam informu nga secila ambasadë unë mshef. E kujna p'jam mshef? Nuk tha nga secila ambasadë. Ja, ja, që e ki. Drejtor. Secila s'mundet. Nuk tha nga secila. A shumicë, a shumicë. Nuk ka nevojë vetëm pak, drenore, drenore ma këtu. Vetëm pak, nuk ka nevojë, nuk ka nevojë gjithsesi vetëm pak. Drenore, vetëm pak, vetëm pak. Nuk ka nevojë gjithsesi të shkohet në prokurori të denoncohet. Kjo deklaratë është publike në Politiko. Madje merret shumë seriozisht. Po ish dashtë teorikisht po, sepse ka shumë rëndësi që kjo informatë që dha zoti Prokurori mund ta kontaktojë ato. Sepse ne jemi tu debatu që një orë për gjithë sen. Burimet i garanton mshefësinë e burimeve po pse duhet me mshef kallzon dhe ligjet. Po kujna p'ja mshef? Kujna p'ja mshef? Pse? Mëso diçka në jetën tënde. Pse po i mshef? A na ndihmojnë me sqaru. Unë jam gazetar, a na ndihmojnë me ligji. Po pe din rregull, okay bre. E po nalu po boll mo. Po mos ta acarohemi tani se jemi duke fol për diçka që është në interes publikut. Ky është gazetar zotëria. Është duke fol për diçka që në rregull. Që e ka e ka Edhe na jemi tu diskutu. Po edhe na jemi duke diskutu. Me pastru, me bë kredibil këtë këtë sistem. Po prandaj po them se ne kemi informata, po pse nuk i çon aty ku duhet. Publikisht publik e kemi debatin po, emisionin tash. Mos me emra mbi emra, se neve po neve ka shumë rëndësi. Siç thotë.